Dëruar qytetarë dhe qytetarë, ju për fatë keqë jenë detyruar për shkak se kryeministri juaj nuk ka asnjë punë tjetër përveç një karagjozi me hanësh që të shikoni të dëgjoni idiocirat pa fund të këtij kryeministri I cili shpërdoron karrigen e nuk bën detyrën e tij. Pra përfundimisht prej 8 vitesh kemi një kryeministër që nuk bën detyrën e tij dhe nuk bën punën e tij. Bën thjesht e vetëm një llafazan matuf e makut që vjen vërdall e vetëm një gjë që nuk bën është detyrën e tij. Ne jemi këtu që t'i kujtojmë këtij njeriu, meqenëse është në detyrë edhe për pak kohë, që t'u japë përgjigje shqiptarëve njëherë për gjithmonë dhe ata e presin këtë në radhë parë se ç'bën me një hall madhor të përditshëm të tyre, siç është pandemia. Pandemia, për shkak të tij dhe të sharlatanëve të tij në qeveri, ndodhet në duart më të këqija që mund të jetë ndodhur në një herë në një çështje e madhe shnetësore në Shqipëri. Shqipëria ka kaluar pandemi më parë, ka kaluar epidemi më parë, të cilë janë trajtuar e mbyllur me sukses plot, dhe Shqipëria po vuan një histori të të mërshme tragjike të përditshme dështimi për shkak të këtij kryeministri e të sharlatanëve të tij. Një pandemi e cila e administruar në duar të tjera, do kursente qindra jetë njerëzish, e mira infektime, e mira tjerë dëmtime të shëndetit. Për fat keq të shqiptarëve, ndodhe në duar më të këqia që janë ndodhe në njëherë, e shqiptarët nuk kujtojnë do të pandemit e të shkuarës, epidemit e të shkuarës, sepse janë administruar në mënyrë korrekte dhe të përgjegjshme, cila do qofshin qeverit që kanë qeverisur, të majta apo të djathta, të vetme në qeverisje, të vetme duart këqia, të zeza, që ata kanë parë, janë vetëm duart e Edi Ramës, të paftësis e të ligësis ti, të njeriu që nuk e shqetësojnë as vdekjet nga pandemia, dhe as mira infektimet nga pandemia, dhe as dramar ekonomiko-sociale, ku mirat smur nuk trajtojnë dot sepse nuk kanë para, pasi kryeministri tyre i harxhon për të bërë show paratë.